Instituti Evropian për Politika në Kosovë publikoj të hënë një analizë të qështjeve ligjore të procesit të bisedimeve mes Kosovës dhe Serbis në dritën e ideve që janë hedhur që nga vera vitit të kaluar për prekjen e kufive. Taulant Kryeziu nga ky institut tha se debatet për shkëmbim të territoreve e kanë larguar nga binarët kushtetues këtë proces. Dhe çdo skenar i cili del jashtë vendimit të gjykatës ndërkombëtare drejtësisë, jashtë 18 shkurtit, realisht rënën shtetësin tonë që kemi ndërtu këto 11 vite, mirë po është edhe një, ne ta themi kështu, një goditje për gjithë ato njohje, duke ditë që territori është elementi qendror për njohjen e një shteti. Ai tha se duhet të ndërmerren disa hapa në mënyrë që procesi i bisedimeve të ketë më shumë besim dhe legitimitet politik e juridik. Pra, mandatimi i ekipit negociator, platformës do duhet të bëj me 80 vota në Kuvendin e Republikës Kosovës që në start. Dhe po ashtu të vendosë një kufizim i mandatit negocius, që anë në kuptëm kufizimi i mandatit kushtetues. Ideja është kjo, ne edhim që viti 2018 është ka marrë gjithë viti me idejën e shkëmbimit teritorial. Pra, një ideja jashtë zakonisht e rrezikshme dhe ideja cila nuk i flen shtratit Kosovës dhe nuk mund të, dhe ka dalë jashtë binarve të procesit të dialogut. Për këtë arsye, do ishte e drejt që të kishte një mandat kufizues dhe t'i bëhet e ditur palës tjetër, në këtë rast Serbisë, që çdo marrëveshje cila prek territorin është e pavlefshme. Ish kryetari i gjykatës kushtetuese Enver Hasani tha se korrigjimi i kufive nuk zgjidh asgjë dhe ndërlikon marrëdhëniet mes popujve. Në fakt pak më gjatë nuk është vetëm një shumëzim i problemeve aktuale që kemi me Serbinë dhe ambientin që na rrethon, në veçantë me vendet evropiane që nuk njohin Kosovën. Coptime, të ndryshe jo vetëm që nuk do zgjidh asgjë, por si tregon historia e coptimeve gjetju, komplikon më shumë marrëdhëniet mes popujve duke dhënë marrëdhënieve të tilla dimensione probleme territoriale afatgjata. Mendojmë se në vend këso zgjidhje fuqishme do të promovohet dhe ofrohet një zgjidhje evropiane që nuk bazohet në gjymtim territorial. Jeta Krasniqi nga Instituti Demokratik i Kosovës thot se ideja për ndryshim të kufive është zbehur, por është ende e pranishme dhe se Kosova sa më parë duhet të ndroj qasjen duke krijuar një unitet që për bazë ka kushtetutën e saj. Duke konsideruar që procesi dialogut është një proces shumë rëndësishëm për Kosovën, pasi si një proces i cili duaj në fakt të shifte se si të zhblokonte pengesat e Kosovës me 5 shtetet jo njose dhe si të zhblokonte rrugtimin dhe perspektivën e qartë të Kosovës në integrimet evropiane, ajo që fa ne jemi duke bërë, ka të bëjmë atë që jemi duke diskutuar çështjet të cilat mund të cënojnë drejt për drejt edhe sovranitetin e shtetit të Kosovës, vetë na dërgojnë shumë hapa mrapa dhe të jemi ende në diskutimin e shtetësisë të Kosovës. Procesi i bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë tash për tash mbetet i bllokuar për shkak se Beogradi kurzon vazhdimin e tij me heqjen e tarifave që qeveria e Kosovës i vendosi në nëntor të vitit të kaluar ndaj mallrave serbe. Herën e fundit të dyja palët janë takuar në Berlin bashkë me krerët e shteteve të Ballkanit Perëndimor, një nismë kjo e kancelarës gjermane Angela Merkel dhe presidentit francez Emmanuel Macron. Ndonse u tha se takimi i Berlinit nuk është zëvendësim i procesit të bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, takimi hapi një forum të ri të diskutimeve në kërkim të rrugëve për rifillimin e bisedimeve të pezulluara ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Një takim i ngjashëm, por kësaj radhe vetëm me udhëhecit e Kosovës dhe Serbisë, pritet të mbahet në muajin korrik në Paris. Për Zërin e Amerikës, Edira Blaca, Prishtinë.